Një çift mbolli një pemë ditën që u martuan. Ishin të rinj, duart e tyre të mbushura me baltë, zemrat plot ëndrra. Ai qeshi dhe i tha: "Kur kjo të bëhet e madhe, edhe ne do jemi plakur bashkë." Ajo i dha dorën dhe tha: "Atëherë le ta mbajë pema dashurinë tonë." Vitet kaluan. Fëmijët u rritën, stinët ndryshuan, por pema qëndroi aty, dëshmitare e çdo mëngjesi, e çdo përqafimi, e çdo zëri që thërriste "Hajde në shtëpi." Pas 40 vjetësh, burri vdiq. Në oborr mbeti heshtja. Por gruaja, çdo mëngjes, dilte e ujiste pemën. E prekte me duar, si dikur që i prekte fytyrën e tij. "Ti rrite rrënjët," i thoshte me zë të ulët. "Unë mbolla kujtimin." Kaluan vite. Kush kalonte andej, e shihte gjithmonë në të njëjtin vend, me një gotë ujë në dorë dhe një buzëqeshje të lodhur që ruante diçka të shenjtë. Dhe një ditë, ajo s'doli më. Fqinjët e kuptuan se edhe ajo ishte larguar, njësoj si ai, qetësisht, pa zhurmë. Por pak ditë më vonë, ndodhi diçka që askush s'e kishte parë kurrë. Në mes të dimrit, pema e vjetër, e zhveshur nga fletët, kishte çelur lule. Të bardha, të buta, që ndriçonin në mes të borës. Fqinjët qëndruan gjatë, pa folur. Dikush tha: "Duket sikur ajo u kthye." Që ta zgjonte. Dhe që nga ajo ditë, askush s'e preku më pemën. Sepse në çdo petal të saj, dukej sikur prekej dashuria e tyre. Ajo që nuk u tha kurrë me fjalë, por e foli vetë natyra.